Malli i mirë gjen vend gjithandej, edhe pse ndonjëherë duket se gjërat nuk shkojnë në drejtimin e dur. Përkundër shumë spekulimeve, muhabeteve të ndryshme në media opinion, futbolisti të tovar zgjolli heshtjen si përgjigje për tashetheme në momente edhe nënshmuese. I bindur se momenti ti do të vinte, Ferhan Hasani ka hedhur firmën në kontrat me 29 herë kampionët e Finlandës Helsingin, që për 3 muaj resht bën gjithçka për të bindur futbolistin se e vlerësojnë dhe e duan me çdo kusht në gjirin e tyre. Tashmë është zyrtare, se Ferhan Buba Hasani karrierën e tij do ta vazhdojë në elitën e futbollit të Finlandës. Buba, 29 vjeçar, firmos kontrat me ekipin më të trofeshëm në vend Helsingin, duke u dhënë fund paqartësive rreth të armës së tij. Të njohur gjithkohon me rrjedhën e bisedimeve ndërmjet futbollistit dhe skuadrës finlandeze, lajmin ekskluzivisht për televizionin Shenja e konfirmojnë Buba dhe ekipi medial i Helsingit që komunikojnë akordin. Edhe pse klubi ofronte dhe insistonte në kontratë dy vjeçare, me kërkesë të vet Hasanit është të firmosur bashkëpunim një vjeçar deri në 10 të vitit 2020, në opsion për të shtuar edhe ndonjë vit tjetër. Helsingi do të jetë klubi i 5 nga poat shtetet të ndryshme në karrierën e Ferhan Hasanit, pasi deri më tani, përveç klubit AM Shkëndijës, ai ka luajtur gjithashtu edhe me Wolfsburgun në Gjermani, Brøndbyn në Danimark dhe së fundmi Al Rayyan në Arabinë Saudite.